Transferimi i kadastrës pak muaj më parë në presë të Tiranës duket se po penalizon çdo ditë qytetarët dursak. Sportelet ku më parë jepeshin shërbime tashmë janë të mbyllur, ndërsa ka mbetur vetëm një njoftim. I shndruar prej vitesh në një institucion problematik, kjo shvendosje duket se ka shtuar vonesat dhe sorëllatjet në marrjen e vërtetimeve, certifikatave të pronësisë, kopjeve të kartelave të pasurisë paluajtshme dhe një sër shërbimesh të tjera të nevojshme për qytetarët në raport me pronën apo çështjet e pronësive që kanë. Shërbimet për qytetarët janë larguar nga zonat të tyre të banimit apo ku kanë pronën, duke vështirësuar qoftë edhe marrjen e vërtetimeve të thjeshta që dëshmojnë nëse ke apo jo një pronë në territorin që mbulon Pritoria Vendore Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Aktualisht, për marrjen e disa nga këto shërbimeve, çdo qytetar duhet të regjistrohet dhe t'i kërkojë te e-Albania, ndërsa ato që nuk gjenden në këtë portal do të mundsohen te notarët. Fakti që jo të gjithë janë përdorues të internetit e vështirëson marrjen e këtyre shërbimeve, veçanërisht nga mosha e tretë, duke lënë të hapur edhe mundësinë e abuzimit në çmime nga pika të ndryshme që në këtë rast shfrytëzojnë hapësirat e krijuara. Mungesa e informacionit se si duhet të veprohet për marrjen e shërbimeve është e dukshme. Megjithëse në njoftimin e vendosur në ish ambientet e Agjencisë së Kadastrës shkruhet se për çdo informacion qytetarët mund të paraqiten pranë këtyre zyrave. Vetë ata nuk dinë se ku duhet të drejtohen për marrjen e dokumentacionit për katës. Shumë keq, shkon në prej certifikata tjetër është. Ja vlen. Kto në urë shteti s'kemi çfarë bëjmë. Iku kjo punë. Ju e dini se duhet veprohet për të marrë tashmë një dokument në lidhje me hipotekën apo aluizmin? Se si do veprohet atje jo, po për këtu po. Tani s'kemi asnjë njoftim, asnjë njohuri, asnjë sen farm po. Po nëse duhet të marrim një vërtetim pronë, dini si duhet veproni tani që nuk kam hipotekë këtu? A, ata se kam marrë shumë. E dini si veproni? Jo, se di. Po do veshkë në teri, do aplikosh atë, presim përgjigje, kujnë dhe një pagese. Sa është pagese? Pa 20, u e di, të qka e tjilë. Po normal që këtu është në mirë, sepse ajo është mundin dhe i redje. Dhe kohë konsumuar. Si duhet veprohet nëse ju duhet një vërtetim? Keni informacion? Jo, s'kemi fare. Kadastra e Durrësit ishte vendosur në pronën e saj pranë një qendre tregtare në lagjën nr. 4 të qytetit, ndërsa është vendosur në ambiente me qira në godinën që ndodhet në rrugën e Rinasit në bazë të një vendimi të bordit drejtues të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës.